Klinika Gjermane e Syrit. Për kujdeset për syrin tuaj. Kompleksi më ekskluziv në Preshev. How will you be when you're over 100 years old? Will you keep an open mind? Will you be in high spirits? Will you still love to travel the world? RC Cola, American taste since 1905. Të rishikues të nderuar, mirëmbrëma, jeni me edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin Preshevë, ju informojmë me ngjarjet dhe aktualitetet ditore. Organizata jo qeveritare NEC realizon projektin për një ambient më të mirë. Promovohen librat Horizonti Botësimit dhe aforizmi origjinale të autorit Ali Gjemal Salihu. Radio Televizioni Preshevë nga 28 qershori me skem programore dedikuar muajit Ramazanit dhe sezonit veror. Ka filluar të realizohet projekti për një ambient më të mirë, me gjithë që në periudhën vim të konkurohet edhe për një park të qytetit në Preshevë. Këtë aktivitet e zhvillojnë organizatat jo qeveritare në vend. Ka filluar të realizohet projekti për një ambient më të mirë, me gjithë që në periudhën vim të konkurohet edhe për një park qytetit në Preshevë. Kështu konstatojnë iniciuesit e këtij aktiviteti. Burim Bilalli, kryetari i organizatës jo qeveritare NEP, Integrim ndërtnik dhe edukim profesional, ka potencuar se do të bëhen tentativë që të realizohet parku i qytetit. Është për të vendosur qytetarët që do të ketë të jetë ambient më i pastër dhe të zgjidhen një ambient ku do të ketë park në Preshevë, në qytetin tonë ose qytetin ose rrethin e Preshevës. Ju keni shpërndar disa fletushka në shkollat e Preshevës përpos sensibilizimit të rrezave këtu që organizohen për të marrë opinionin nga qytetarët, cilat do të jenë hapat e më të utjeshëm kuadër të këtij projekti. Apo të më të qeshë, ne do të bëjmë analiza të saj ankete dhe këtyre debateve që bëjmë me nëzazën me qytetarë. Pas taj, me dojmë të konkurojmë projekte tashme të sajitit që të ndërtojmë një park në komunën e Preshevës. Pjesë i realizimit projektit për një ambient më të mirë janë edhe disa të rinjë preshevarë. Ata japin mesazhe se duhet kemi më të kujdesshëm në ruajtjen e ambientit. Shohim se jeni pjesë e projektit ta ruajmë ambientin. Sa mendoni që ruhet ambienti në qytetin e Preshevës? Në bazë të dhënave që dhe në bazë të ambientit që kemi në Preshevë është shumë pak i ruajtur, por mendojmë që me iniciativën e USAID-it atëherë do ta ruajmë edhe ambientin. Gjithashtu kanë për detyrë që ta ndërtojnë edhe një park në mënyrë që të vetësohet populli dhe ta shohin se pastërtia e gjysma shëndetit tonë. Cili do të jetë mesazhi drejtuar qytetarëve për ruajtjen e ambientit? Atëherë sa më mirë ta ruajmë ambientin, të mos hedhin mbeturina dhe të bëjnë gjën më të mirë për shëndetin tonë. Projekti për një ambient më të mirë përkrahet nga iniciativa qytetare dhe Agjencioni Amerikan për Zhvillim Ndërkombëtar USAID në kuadër projektit fuqizimi i trinjve për ndryshime pozitive në Serbinë Jugore dhe Sanxhak, si dhe ambasada e mbretërisë holandeze. Profesori i gjuhës dhe letërsisë shqip Ali Gjemal Salihu ka nxjerrë në dritë sot dy librat e tij, njërin me vjersha e tjetra me aforizma. Autori ka thënë se në këto dy libra flet për brezin e tij dhe për të tashmen, për ëndrat, për patriotët e shuar, për historinë e kohës e në vend që ati, flet edhe për qytetin pa emër që në vitin 1975 para erës sonë, datonte me gurishtet të Rahovicës. Këtë aktivitet e ka përcjell kolegu jon Hasan Hasani. Horizonti botësime dhe aforizma originale janë këto dy librat e profesorit të gjuhës dhe letërsisë shqipe Ali Gjemal Saliu. Libri i parë në vete ngërthen vjersha që i dedikojnë fëmijërisë, ëndrave të autorit, brezit të tij, amanetit të parëve tan, Adem Jasharit, vendlindjes, dy lapidarve ai në Preshevë dhe Rahovicë, e deri tek vjershat që profesor Saliu ia kushton nxënësve të tij. Në librin me vjersha Horizonti botësime, gjithashtu lexuesit mund të njihen edhe me qytetin pa emër të Dardanëve, që në shekullin e dytë para erës sonë datonte në vendin e sotëm të quajtur Gurishte. Ndërka që redaktori i librit Zeqiria Fazliu ka thënë se poezit janë përmbajtësore dhe afatgjate, sipas tij në libër janë fjalë të ralla që janë përdorur me kujdes nga autori. Për redaktorin, vjersha më e spikatur ishte ja Duhanit, i cila kujton brez dhe vjetër të cilët ishin të përkushtuar familjarisht në kultivimin e kësaj kulture, e cila ishte edhe vetëm një veprimtari për mbijetes. Aliu, me një gjuhë të rrjedhshme,
komunikuese pa ekuivoke në vargënimin e tij të poezive, na jep poezi të lehta, të kuptueshme edhe për lexuesin e rëndomt. Unë i kam seleksionuar atje shënimet e mia disa vjersha që më kanë lanë për shtypje, mesi në cilve do të veqoja vjeshën për duhanin. Ndërka që recensenti aforizmëve Bilal Maliqi ka thënë se aforizmët e profesor Saliut janë vërtet originale dhe kapshëm për se cilin lexues. Për recensentin Maliqi, aforizmat janë burimi për ditëshëm jetëson në të gjitha sferat e jetës, e që autori bën thirje edhe për vetëdijsim. Vetë titulli tregon qartë se këto aforizma të shkruara janë originale, nuk janë të huazuara apo të ngjashme me aforizma të tjera, nga autor të tjerë, por se këto aforizma janë burim e autorit dhe si të tilla kam kuptim shmërin, kanë porosin dhe janë universale për lezim për se cilën shtresë të lezuzve. Promovimin e librit e kam përshëndetur edhe shkrimtarja nga Tetova, Sadia Aliti, agronboriqe dhe shkrimtarja Ali Masani. Ndërka që autori Ali Gjemal Saliu para shumë të pranishmove, ka thënë se në këto dy libra është munduar të jetë vetveqja, duke thënë se ka shkruar për të kaluarën, duke aluduar për të tashmen. Fjalët në poezi, por edhe në aforizma, jam munduar të përdor me mas, me maksimumin e ndjenjave të shprej minimumin e do të thot fjalëve. Në artin letrar, me pak duhet të themi shumë. Unë jam munduar edhe në poezi edhe në aforizma të jem vetja ime, të jem original, si në përmbajtje, si në formë, si në stil, ashtu edhe në gjuhë. Promovimi i sotëm ishte i pasuruar edhe me leximin e poezive dhe aforizmave të autorit, por edhe me këngë që i dedikon Adheut, të interpretuar nga nxënësja Nora Iliasi. Por derisa profesori Ali Gjamal Saliu shpërbleu në veçantin nxënësit me këta dy libra, ata kishin përgatitur edhe dhurat për të. Emocionuese ishte portreti i profesorit, të cilin e kishte vizatuar nxënësja Luljeta Saçipi. Në promovimin e sotëm kanë marrë pjesë një numër i madh i dashamirëve të fjalës së shkruar. E Radio Televizioni Prishtinë nga data 28 qershor fillon me skemën programore dedikuar muajit Ramazanit dhe sezonit veror. Tani ka përfunduar rubrikat e rreuta që ishin gjatë kësaj periudhe kohore, si emisioni Gjuha Jon dhe kuizi diturisë, ndërsa emisionit Gatuajmë së Bashku, programi i paraditës, do t'ju shoqërojnë deri në fund të këtij muaji. Drejtori i ndërmarrjes informative publike Preshevë në Preshevë, Reshat Neziri, në programin e paraditës ka konfirmuar se gjatë sezonit veror do t'ju shoqërojmë me emisionet dedikuar bashkëdhëtarëve tanë dhe personaliteteve të njohura për vendin. Të rishikuesit tanë kanë pasur rastin që shohin një larmani emisionesh. Tani më ka përfunduar cikli i kuizit të diturisë, cikli i alfabetit të shkronjave. Të Gatuajmë së Bashku do të jetë edhe emisioni fundit gjatë kësaj të diele, por edhe për programin e paraditës. Po, siç e cekët ju nga prodhimi vetanak, prej emisioneve që kam pas një angazhim të jashtëzakonshëm gjatë muajve që po alon pas, gjatë çdo vitit, ka qenë kuizi i diturisë, një projekt me karakter arsimor, kulturor, garus, ka qenë mjaft i suksesshëm, cili mbaroi jashtëzakonisht mirë, me ekskurzionin që në fund e organizuam për fituesit e këtij kuizi, nga sponsorët që ishin në prezant gjatë këtyre ciklit të këtij emisioni. Kurse si emision tjetër që gjithashtu u realizuam mjaft mirë dhe me sukses, ishte Alfabeti, të cilën e organizuam në bashkëpunim me Entin Parashkollor 8 Marsi dhe me drejtoritë e shkollave fillore, dhe ky cikël i emisioneve 36 shkronja kaloi mjaft mirë dhe u pranuan nga të gjithë fëmijët dhe të rritë sa duket të mirë. Tash si projekt në vazhdim që jemi duke realizue, është pra nga kuzhina, që i cili ka karakter pra të llojit garus, mirë po edhe ky emision si duket tash pranu mirë nga qytetarët dhe po ecë mirë. Mendojmë që ky emision të vazhdojmë vazhdimësi me një pauzë shkurtër gjatë sezonit veror,
dhe të vazhdoj spaku deri në fund të vitit, më pas të shohim çfarë do të bëjmë. Për periudhën e sezonit veror, çfarë është planifikuar që të realizohet? Që televizioni jon tash disa me mbarimin e këtyre emisioneve që ka i cekëm, tash edhe kuadri cili punon këtu merr pushime disa sipas nevojave, kështu gjatë sezonit veror ndoshta nuk do të jemi aq aktiv sa gjatë muajve gjatë vitit të, mirë po do të mundohemi që edhe gjatë sezonit veror, s'paku shiqësuesve dhe bashkëdhetarëve që vinë nga jashtë, ju ofrojmë ndonjë emision me risi të karakterit Arktus, që është i pranueshëm për kohën verore, një muaj apo dy muaj. E sidomos do të jetë me sekt të veçantë që muajin e Ramazanit ta përcjellim ashtu siç dohet si medium. Po shka është me rëndësi televizioni jonë, kohëve të fundit ka ftesa gjithë një më të mëdha, po shifët se karakteri dhe roli i këti mediumi po rritet, me ftesat që po i bëhen nga, si nga mbrenda në region, por edhe jashtë. Hap i cili është prioritet i këti institucioni është edhe digitalizimi i mjetëve. Ne mjetët gjdo vit ndajmë mjetët të caktuara, për blerjen e mjeteve digitale dhe mendoj se aty dikun në mes jemi. Kurse vitin e arshëm mendojmë që diçka më tepër të investojmë këtë drejtim me qëllim që të plotësojmë kushtet që në qoftë se vjen si kusht digitalizimi i medjave të jemi të gatshëm pra që kjo të realizohet më lehtë për medjen tonë. Kurse sa i përket privatizimit i cili do të jetë ndoshta edhe në kuvendin e Republikës, dhe të diskutohet për qashnin e medjave se qëfar do tjetë fati i tyre, mendojmë se për medjat në gjuhën e nacionaliteteve pakic, edhe si do mbës e në shfjala për ne shqiptarët, mendojmë se do të gjithnet në një zgjidhje, që si paku në lugin të Preshevës, në Bujanos dhe në Preshevë, të jetë një medium që do të i përfasoj shqiptarët i karakterit publik. Në qovë se miren parasysh të gjitha para kushtet, mendojmë se Radio Televizioni Preshevë, është para të tjerve dhe i plëson kushtet në gjdo aspekt. Kryetari trupit koordinus për Preshevë, Bujanos dhe Medvez, Zoran Stanković, kaftuar shqiptare që t'i kthehen dialogut me qeverin serbe. Kryetari trupit koordinus për Preshevë, Bujanos dhe Medvez, Zoran Stanković, kaftuar dje shqiptare që t'i kthehen dialogut me qeverin serbe. Gjithë duan përparime dhe nuk guxojmë të lejojmë që arsyet e vetme na dalin në rrugë, ka thënë Stanković. Tribunën organizuan Preshevë me temë drejta qeveritare dhe raportet etnike në jug të Serbisë, Stanković ka thënë se qeveria e Serbisë ka strategji për këtë rajon dhe se shpreson që në dy vitet e ardhme të realizohet ky plan. Shiu që përfshiu dje e komunën e Bujanosit ka bërë që shumë pjesë të rjetëve të kanalizimeve të dështojnë në përballimin e një fluksi të madh të ujit. Shiu që përfshiu dje komunën e Bujanosit ka bërë që shumë pjesë të rjetëve të kanalizimit të dështojnë përballimin e një fluksi të madh uji. Më i rrezikuar ishte fshati Tërnos, ku nga vërshimet u përmbytën shumë bodrume shtëpisë, si dhe kopshte, sidomos në vende të ulta. Këtyre ujrave të rrëmbyeshëm nuk i shpëtoi as Bujanosi dhe fshati Bilaç. Për të përmirësuar gjendjen e krijuar në vendet më të rrezikuara, kanë dalë edhe ekipi nga ndërmarrja komunalia për të hapur gypet e bllokuar të kanalizimit. Për cilin parashikimin e motit për ditën e nesërme. Jafa Champion, nga natyra ndërpreza.